Keni gjetë mu ju që frenohem shumë për hir të Allahut. Edhe keni kap, keni ditë ku mu kap ju, a kupton? Si kap ju, a kupton? Se ju kam mësu shejtani. Po ça kujtoni ju? Mo, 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 mos u zi, lere pra mo tashi, na t'ja babi lule, na. Na një lule për ty, një lule për gocën. një lule çuni, na dhe goca. Ha. Rrini urtë tashi. Ju dhash dy lule. U shof jetën time, u shof të dy kalamajt e mi, unë nuk kam dalun këtu me bo sherre me dy njonë, nuk jam njeriu sherreve unë. Ama edhe të mbëj, të mbin qafë kot si lejoj njerëzit e vlla. Unë e thashë dhe them, s'jam gangster. Po për familjen time, për jetën time, ja vallai jam shumë gangster. Nuk ta fal vallai se ta mor shpirtin kështu me vetëm me i dorë ta mor. Ta, ta fus mu këtu këtë dorën, edhe e kam si puna atij qeni Doberman këtë dorën unë. E ke parasysh se nuk ka shanse me ja hap noflën mo pastaj atit. Hidhi ujë, boj çfarë dush, edhe kështu edhe kjo si tip Marsejte që po u shtrëngu, nuk hapet Mo. Edhe ja shkul rrylin e fytit unë pastaj. Më kanë bo nervozër, më kanë lodhër. Se dikush, dikush ndoshta këtu thot, o, ça nevriku që e ky. Dikush ndoshta këtu thot, o, ky, po na boka gangsteri, nuk ky kështu, nuk jam gangster unë. Pasha zotin jo për mburrje jo njerëz, Se këtu ka dhe njerëz familjar, ka lloj lloj robsh që mund të na shohin. Jo për mburrje, po të më njihni nga afër do nëse nëse keni mendim të keq për mu do ndryshoni mendim. Jua jap garant. Sepse unë jam ai njeri që jam aq me njerëzit pozitiv sa që veten time e le keq fare dhe i ndihmoj tjetër, tjerët. Po të isha kaq kështu siç po thon këta negativa, të isha njeriu keq unë s'i maja këto dy fëmijë. Po të isha unë arrogant edhe njeri i keq, nuk i mbaja unë këta dy fëmijë o vlla, ja kisha çu shtetit dhe i dorëzosha ke shteti dhe thosha do shoh jetën time. Por unë kam duru aq shumë sa që ju po të ishit në vendin tim, unë ja jap garant që ju do kishit kalu në depresion, do ishit çmend. Ka mundësi që ishit hedhë edhe nga ballkoni. A kupton? Por unë falenderoj Zotin e madh që më ka dhënë forcë dhe këto fëmijët e mi e falenderoj Zotin për këto fëmijë që m'i ka dhënë Zoti mu, janë dhurata më e madhe që më ka dhënë Zoti dhe kam kalu sfida mbi sfida, sfida, sprova mbi sprova. Ju nuk dini gjë ça kam kalu. Ju nuk dini. Po mirë më, mirë më vlla. Po edhe këta tjerë duan dopjon kaptinër burri dhe mos me të lënë rahat robt or vlla në hallet e tuja. Kaq idiot o shqiptari, kaq i flliqët shqiptari. Po si re kapesh ti me jetimin re? Po të zënë dënimi i Zotit ma, a keni frikë? Po nuk e keni frikë Zotin ju. Vetëm do ta kuptoni këtë kur t'ju vijë një dënim nga Zoti i Madh lart, atëherë do ta kuptoni se çfarë është realiteti i jeta, se çfarë është t'i hysh tjetrit në hak kot o vlla. Atëherë do ta kuptoni ju. Nese. Shiko ça komentesh po shkruani ju këtu, vetëm nga komentet domethënë, shiko ça komente, si nuk jeni njerëz pozitiva, si nuk logjikoni drejt, a kupton? Imagjinoj ça mendimesh, ça menjesh keni, e kuptoni se çfarë gjendje keni arrit? Unë nuk po du me dal unë, domethënë më i mirë se ju, se ju mund të jeni shumë e shumë më të mirë se sa unë. Mund të jetë dikush këtu, ose 300 veta, mund të jeni shumë e shumë më të mirë se sa unë. Pak në robi gjërat kryesore do t'i ketë në rregull, do të jetë njeri, do të jetë Ore, a di si o puna. Njeriun e ngre morali se sjellja e mirë e zbukuron robin. A kupton? Sjellja e mirë e zbukuron robin. Kështu që unë nuk di çfarë me thon, Zoti ju udhëzoft në rrugën e drejtë. Ju udhëzoft Zoti në rrugën e drejtë, juve. Kaq di me thonë, unë nuk di ça me thonë, flas për njerëzit negative, s'merrem me pisat unë këtu, a kupton, me maskaret. Unë më nxori halli këtu, se s'kisha për dalë kurrë unë, a kupton. Po zotin jua kam lonë, e keni mas qafe. Mas qafe e keni. Turp të keni. Turp. Turp. Po, të kam zemër, babi, të kam zemër. Të kam zemër, babi. Po, deri shkojmë tani. Po. Kush është kjo këtu? Edhe ju ju rujt Zoti madh. Faleminderit. Mbyllë live-n më shoku qetësohu. Po pse më njerëz? Mbyllë live-n më shoku qetësohu. Po pse më njerëz apo dukem që jam nervoz unë këtu? Pash Zotin. Unë kështu e kam tonin. Po ti e ke të lehtë me shkrujt, me shajt dhe me ofendu kështu, e ke shumë të lehtë. Si nga ato burra ti që del ballë për ballë. A kupton? Se di unë se si, si, ta, si e gjen ti. I nga këto tjere. Qa llumi që ka këtu më la ilahe illallah. Qa llumi qa flliqësira që ka këtu më vlla. Respekt, si kalove? Mirë, mirë. Faleminderit. Mirë, po. Ej, po pse ziheni ju? Pa, pa, rrini mirë tani, mos bëni kështu. Shife, shife, shife. Pranoj unë ty e, ça thua? Me gjithë me në kje po tallesh ti. Musa, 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 Musa. I ka ne. A për lere gocën të shi, mos e ngacmo. Si e shkul ke flokët gocën? Shi, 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 shi. Sa grindavec që është more. Shumë grindavec, e shkul gocën ke flokët. Janë vegjël më s'dinë gjë. Nese. Unë jam poshtë qiellit sipër tokës. Kuptove? Ça do? Lulet i marut lulet, i thatë lulet i mo. Do prap lulet i? T'ja babi lule, prap. Po. Do lule? Do lule. E unë të bëj ty. Ça lule t'ju japun juve më? Prit, prit shkoj gjej. Shumë lule. Po i marut lule dere. Do lule. Do marrim ne poshtë lule, se ka atje poshtë lule. Do shkojmë atje të marrim lule.